dhënë zgjidhjen tonë. Çfarë po bëjnë? Çfarë po bëjnë, profesor? Po të shikosh, sheu çfarë po bëjnë, po. Tash nga ato që kam dëgjuar, po. Do them kështu sot, nga ato që kam dëgjuar, nga ato që di se me të dëgjuar mund të jetë nga ato që ka të informacione, nga informacionet që kam. Po. Zuhat për mend informacionet. Letra që ishtë dërguar Presidentit të Republikës nga Ministri i Jashtëm, tenton të shprej futet edhe në metodikën e zgjidhjes së çështjes të negociatave. Dhe thot dy element që janë shumë të rëndësishëm. Që janë? Një thot, është do jetë elementi i baraz largësis. Më nxirr pak hartën, po. Dhe e dyta thot, dhe këtu është tu do të qëndruar tash, po. Dhe e dyta e negocimit, e diskutimit. Pra kjo është pazari. Kjo është pazari që tha pak përpara ai zotëri. Sheu, mund të më shpikosh çfarë pra, pazari do bëjnë zbadhohet pak? Kjo është pazari. Çfarë pazari po nuk e di, unë nuk e di këto gjëra, këto lehen teknikëve. Jo, këtu ti më bën diet, pazari. Ti pra thoni cili është pazari? Cili? Sheu, gjithë problemi është për të hequr dorë nga zonat ekonomike. Kush është zona ekonomike? Ato i din specialistët e tronata. Çfarë është zona ekonomike? Për të marr ato zonat e trafikut. Zonat e trafikut nuk kanë asnjë vlerë, zotëri. Zonat e trafikut nuk kanë asnjë vlerë, nuk kanë. Ato që kanë vlerë janë zonat ekonomike. Pra, i gjithë baza kësaj që po bëhet është një pazar. Është një pazar, pazar i cili, në favor të Greqisë. Pazar në favor të Greqisë, pazar interesa tjera, pazar i cili kërkon pasi të maskohet me element një jep, çfarë jep qeveria shqiptare e Greqisë? Qeveria shqiptare çfarë jep Greqisë? Dinjitetin. Jo, çfarë jep tani me marrëveshjen me zonën ekonomike? Se marrin dot drejt. Zona ekonomike. Zona ekonomike. Dhe kërkon, janë tonat dhe i kalojnë Greqisë. Që mund të ndanë të dy palët. Dhe në kaq kërkon të shkëmbej këto me një arkivor të varosur.